A e din që njerëzit nuk të urrejnë kanjëherë pse je i keq, po pse je shumë i mirë. Po, e çuditshme është, amo kjo nuk është diçka e re. Mësimi ma i mirë është historia e Jusufit alejhi selam, ku vllaznit e vet e kanë xhelozu veç pse ai u kon i mirë, edhe pse baba vet e ka dashtë ma shumë se ata, po edhe pse Allahu përmes andrave e ka kallxu madhështinë e tij. E çka ndodhi? Ata, zilia, smira, edhe urrejtja ndaj Jusufit alejhi selam i boni që me e bo krimin edhe me e gjujt ato në fund pusit, për me e zhduk krejt. E krejt kjo, jo pse ai u kon i keq, po pse ai u kon shumë i mirë. Kjo e kallxon realitetin e shumë njerëzve. Disave ju pengon e mira. Edhe ata vujnë kur dikën e shohin tu pas sukses, e kjo është sprovë e madhe. Morali i storjes është që, kur të sheh dikën që ka sukses, lute Allahun që Allahu m'ia shtu sukseset, po lute Allahun që edhe ty me të dhon sukses. Për arsye se mirësitë e Allahut nuk kanë fund, Ai i jep kujt do, sa do, edhe kurrë nuk harxhohen.